Veç çmaljes me vendlindjene me të afërmit Musa Nezirin e priti edhe një befasi kur erdhi në Kosovë. Mërgjimtari nga Austria që nga marta i nisi pushimet në Adve, pase nuk ishte nevoj të paguante as borgjin e energjis elektrike. Për më tepër, zyrtarët e Kecit në Gjilane njoftuan se jo vetëm që nuk ka borgj, por ka edhe energji të parapaguar nga Ministria e Punës dhe Mirqenjes Sociale. Unë njëherë u habitë, thash, si është e mundshme kjo, thash, më paguan, thash, më zonjë, thash, më falë, po, unë nuk kam të bëj punë, thash, me socialin. Tha zotëri, tha këtu po shkun 37 e 99 centa, 29 centa, nuk e di, atë e shkru, atë e kam dokumentin atë. Edhe u befasova me tregu drejtë njëherë mërë si në nëshmim, dytën herë, thash, more, thash, kanë marrë njëri, thash, njërit ngra, thash, nuk ka heq, thash, kanë bërë në fargabimi e kanë quen. Kështu edhe kishtë ndodhur. Nezirit ju pagua energjia elektrike në vend të një banoreje tjetër, e cilja është përfituese e asistencës sociale në komunën e Malishevës, për fajt të vetëm një shkronje. 2 ora të rrymës, me numër kreti identik, vetëm se njëna është DGL e komunës Gjilanit, tjetëra është DGJ e komunës Malishevës. Drejtori i QPS-s në Gjilan thot të mos ketë hasur më parë në këso lëshime, por këtë rast e cilësuan si shembul të mos ketë shpërdorimit të bugjetit të shtetit. Kam ujtë ministria, po të mos jetë interesimi i këty qytetari, kam ujtë ministria me vazhdu me pague, sepse është fut në sistem kështu. Ky lëshim ka ndodhur me që rastet sociale përfitojnë ndim nga QPS dhe Keci pasi e regjistrojnë adresën e tyre të banimit me anë të faturës e energjisë elektrike.